Kjo është sfida që do të kujtohet gjatë. Është një emocion i veçantë. Tani sa po kam hyrë në tapetin e blerë. Të gjithë këtu kujtojnë vitet e shkuara të këtij derbi epik. Nga La Scala e futbollit Giuseppe Meazza në San Siro, një përshëndetje zjarrt për të gjithë abonentët e Supersport nga unë Glendin Albani, me një transmetim ekskluziv, një mbulim i plot televiziv me lidhje direkte nga San Siro para dhe pas derbit, si dhe konferencat për shtyp të trajnerëve në Milanello dhe Appiano Gentile. Do të përjetojmë së bashku live derbin e Madoninës, Milan Inter.